Tërmet në qeverin Rama zbulohen detaje trondice, kërkohet arestimi ministrit dhe ish-ministrit me çdo kusht. Pas deklaratës së kryedemokratit Lulzim Basha se kryeministri Edi Rama e ka bërë gati një tjetër ministër që të bëhet kurban në lidhje me çështjen e inceneratorëve, Lulzim Basha është pyetur në lidhje me identitetin e plotë të këtij zyrtari, ndërkohë Basha ka thënë se çdo gjë e ka vendosur komisioni hetimor. Ja dhe deklarata. Komisioni hetimor do të vazhdoj punën, ndryshe nga sa shpresonte Rama. Do të shkoj nga Honoluluja edhe në Antarktidë dhe do të nxjerr të qartë emrat. Pastaj se cilën do të bëj kurban, Rama se di. Se parashikon dot, ne do të shkojmë deri në fund, ai nuk është në krye të kësaj afere. Lulzim Basha shprehet se sipas informacioneve të sigurta që i kanë shkuar nga miqtë e tij amerikan, presion të fort po i bën edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës Parti Socialiste me anë të ambasadores Yuri Kim me motivin se ka akoma ministra dhe ish-ministra që duhet të dalin përpara drejtësisë.